Mirëmëngjes të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në Kontraste dhe në këtë javë, me sa duket, do të dominohemi nga zhvillimet që lidhen me luftën në Ukrainë për shkak edhe të zhvillimeve hap pas hapi. Duket se ka një lajm mirë, ato që lidhen me negociatat, edhe pse palët nuk kanë arritur një marrëveshje, por në fund fundit kanë dëgjuar njëri tjetrin. Një lajm tjetër surprizë, nëse mund ta quajmë surprizë, është rikthimi i linjave të telefonit mes Moskës dhe Europës dhe jo me një kryeqytet do si do, por me Parisin zyrtar. Ka pasur një telefonat tepër të gjatë mes Vladimir Putin dhe Macron. Duket pra pavarësisht marrëzive që paktën bota e përshkruajti vendimarrjen e Putinit, duket se ai vijon të mbetet një aktor i rëndësishëm në arenën ndërkombëtare me të cilin perëndimi nuk bën dot pa negociuar. Menjëherë do të kemi mundësi të diskutojmë për gjitha këto tema, së pari i uroj mirësardhën si çdo kontrast, pikërisht miku dhe kolegu Lorenz Vangjeli. Mirëmbrëma, mirëserdhe, Lorenz. Mirëmbrëma. Diçka të re për të shënuar tek ky raund i parë i negociatave? Ukraina është duke luftuar fort për të të gjitha parashikimeve për të fituar paqen. Por jo thjesht paqen. Për Kievin, por për Evropën e të nesërmes, sepse prej një jave tashmë, kontinenti vjetër nuk është më ai që ka qenë, madje gjithë bota është ndryshe. Ukraina është duke vendosur e konturet e re të paqes së nesërme dhe kjo nëpërmjet një çmimi të jashtëzakonshëm. Po dëshmojnë që janë popull evropian. Faleminderit Lorenz Vangjeli. Kuptimin që japim ne kësaj fjale nga demokracia dhe liria. Padyshim, ndoshta një nga lajmet më të mëdha të kësaj që po ndodh është pikërisht emri Ukrainë që gjithnjë më tepër ka zënë vend në diskursin politik por edhe mediatik botëror. Gjithsesi unë prezantoj dhe kam kënaqësi të kemi në studio një diplomat karriere, njohës mjaft i mirë i atij pjesës të rruzullit botëror siç është Rusia dhe Ukraina, është ish ambasadori ynë në Moskë, zoti Shagjir Vukaj, mirëmbrëma, mirëserdhe. Zoti Vukaj, kënaqësi që kemi në studio, besoj do kemi mundësi që të analizojmë se çfarë është ky konflikt dhe nga ka buruar ky konflikt, nga ka buruar dëshira e Vladimir Putin për të marrë Ukrainën, është thjesht le të themi dëshira e tij që Ukraina të mos anëtarësohet në NATO apo ka rrënjë më të thella konfliktin fjalë. Gjithsesi një koment paraprak përpara se të vijojmë në debate me të suarit. Parit për mendimin tim është një sukses sa do i vogël, po uljen tavolinë bisedimeve. Por krahas kësaj, për mendimin tim është shumë e rëndësishëm fakti që rusët nuk shkuan bisedime si fitimtar, por si bashkëbisedues. Në anë tjetër është tepër i rëndësishëm fakti që Ukraina po lufton me dinjitet si një popull që është i vendosur të mbrojë vendin e vet deri në fund. Dhe nuk po dalin llogaritë e Putinit dhe të shokëve tij që ta mposhtnin Ukrainën me një sulm rrufe siç mendohesh, siç thuash për të tre ditë. Do kemi mundësi ta diskutojmë më gjerësisht, gjithsesi pa humbur kohën do të prezantoj dhe një zyrtar të qeverisë shqiptare, pikërisht zoti Sokol Dedja, drejtor në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe për Europën. Mirëmbrëma zoti Dedja. Mirëmbrëma. Kënaqësi që kam në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Skype për të qenë i saktë drejtori i përgjithshëm i çështjeve politike dhe strategjike në këtë ministri. Doja t'ju pyesja pak për ato çfarë ne kemi bërë pikërisht vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë dhe Moskës zyrtare. Çfarë, pse Shqipëria i vendosi sanksione, për të qenë solidar me vendet e tjera apo në një farë mënyrë ky ka qenë dhe qëndrimi dhe çfarë synon qëndrimi i qeverisë shqiptare me këto sanksione? Vendosja e sanksioneve ka të bëjë me një qëndrim ton të qartë, të prerë, të vendosur në mbrojtje të sovranitetit të tërësisë territoriale të Ukrainës, në dënim të agresionit rus dhe në përpjekjet për të detyruar Rusin që të heqë dorë nga ky kurs veprimi. Është çështje jo vetëm bashkimi me aleatët tanë strategjik, është çështje solidariteti me popullin Ukrainës që po vuan në këtë sulm me qindra viktima civile,
por është edhe çështja që shkon përtej Ukrainës, është çështja që ka të bëjë me themelet mbi të cilat është ndërtuar siguria evropiane, mbi parimet e kartës Organizatës së Kombeve të Bashkuara që ndalojnë përdorimin e forcës kundër vendeve sovrane anëtare të Kombeve të Bashkuara. Pra është një çështje që ka të bëjë me mbrojtjen e sigurisë për të gjithë ne. Prandaj ky qëndrim i vendosur dhe i qartë i Shqipërisë. Këto masa që janë padyshim janë masa të rrepta, paktën nga ana jonë, mendoni që do të ketë një moment të dytë që edhe mund përshkallëzohen apo në varësi të situatës në konfliktin mes dy vendeve? Tani, masat, siç e thatë, janë shumë të rrepta, shumë të rënda. Ka pasur tashmë jo përshkallëzim është fjale butë, po ka patur një pikë kthese në politikën e sankcioneve të komunitetit ndërkombëtar, të vendeve perëndimore, të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara, ekonomive tjera të mëdha të botës. Ka pasur një pikëkthese në kuptimin që sankcione kaq të rënda nuk kemi parë ndonjëherë. Sankcionet me cilat dhe ne jemi bashkuar. Sankcione të rënda jo vetëm kundër personave që shkojnë deri tek sankcionet ndaj presidentit Putin, ministrit të jashtëm rus Lavrov, po mbi të gjitha të rënda nga pikpamja ekonomike. Ne u jemi bashkuar edhe sankcioneve kundër individve, edhe sankcioneve të rënda ekonomike kundër Rusisë. Nga pikpamja e individve, këto sankcione masa kufizuese do të zbatohen për 654 individ dhe 52 subjekte. Janë ngrirja setesh ose ndalim udhtimi në territorin e vendeve si hyjnë që kanë vendosur këto sankcione, apo dhe të dyja, ngrirja setesh dhe ndalim udhtimi. Më të rëndësishmet, siç po thoja, dhe po shihen pasojat që sot, siç mund të jeni informuar, janë sankcionet ekonomike që përfshin masa kufizuese në financë, energji, transport, teknologji. Më e rëndësishme është një lloj shkëputje e sistemit financiar rus nga sistemi financiar ndërkombëtar, e cila sjell pasoja të rënda ekonomike, siç janë parë sot me zhvlerësimin e rublës. Në sektorin e energjisë do të ndalohet shitja, furnizimi, transferimi ose eksporti në Rusi i mallrave dhe teknologjive specifike për rafinimin e naftës, do të vendosen kufizime në ofrimin e shërbimeve përkatëse, do të ndalohet eksporti që mbulon mallrat dhe teknologjinë në industrinë e aviacionit dhe hapësirës, ndalim për ofrimin e shërbimeve të sigurimit dhe resigurimit, mbirëmbajtjes në lidhje me këto mallra dhe teknologji, dhe do të ndalohet ofrimi asistencës teknike dhe financiare përkatëse. Në sektorin e teknologjisë, kufizime për eksportet e mallrave dhe teknologjisë me përdorim të dyfisht, kufizime në eksporte dhe mallrat e teknologjisë që mund të kontribuojnë për përmirësimin teknologjik të Rusisë në sektorin e saj të mbrojtjes dhe sigurisë. Kjo do të përfshi gjysmën përçuesit dhe teknologjitë më të fundit. Zotit Dedia, një pyetje. Po, zotit Dedia, Lorenz Vangjeli ka një pyetje, po. Ju përmendët që janë disa dhjetra subjekte dhe individ të cilët preken nga sankcionet, të cilët edhe Shqipëria i ndërmerë. A kanë në dinin tuaj ata asete në Shqipëri? Ose ndo një loj pike tjetër kontakti me Shqipërin? Në djenin ton, jo. Si të qoftë, ne jemi duke punuar në këtë drejtim, do me thënë, ne kemi marrë vendimin politik për të bashkuar me sankcionet e BE-s, dhe tani jemi duke përgatitur bazën ligjore, e cila do të qoj në identifikimin nëse ka të personave që mund të kenë asete në Shqipëri. Deri tani nuk kemi asë një informacion të tjilë. Po, së të tja dhe i pyetë shumë shkurt, besoj, ne edhim angazhimi që shpeshe e merë Shqipëria në rast krizash kësaj natyre që lidhen dhe prekin dhe refugjatë të mundshëm. Si është planin në rast se do t'i kërkoj Shqipëris një numër i caktuar refugjatësh, do t'ishim gatshëm t'i merim? Oferta jonë që dronë, oferta që mund t'a keni dëgjuar nga kryeministri, jemi duke diskutuar me partnerët, nuk jemi ende në stadin e shifrave konkrete apo të veprimeve konkrete. Po së të qoftë, solidariteti ynë është i plot, brenda mundësive tona jemi të gatshëm të presim dhe refugjat nga Ukraina. Faleminderit zotit Dedia. Faleminderit juve. Rikthehemi me isha ambasadorin tonë në Moskë, zotin Vukaj, do doja ta nisim pikërisht aty ku e nisa në fillim. Mund ta shpjegoni edhe për publikun, cili është burimi i këtij konflikti? Pse
Moska ose Rusia ose armata e kuqe ose Putin dëshiron ta marrë këtë vend? Ç'është influencë gjeopolitike apo ka diçka tjetër, zoti Vukaj? Një spari duhet seroj për më shumë për opinionin, sepse shpeshherë këto analistë tonë thonë disa gjana që nuk përkojnë me realitetin. Sparit, këto janë dy popuj, janë dy kombe. Pa, dy kombe të ndryshme, jo, s'kanë lidhje me njërë tjetër? Të kanë lidhje shumë të ngushta historike, sepse rrëth 350 vjetë kanë jetu bashkë. Por, janë dy popuj slavë, si që janë shumë popuj tjerë slavë, të afërt, ma djetë te për të afërt. Por, që historikisht kanë pas marrëdhënie të mira. Historikisht, duke përjashtu Ukrainën perëndimore, e cila nuk ka qenë pjesë e perandorisë cariste, por është bashku vonë me bashkimin sovjetik. Madje është bashku në 1939 me marrëveshjen Molotov-Ribbentrop. Kjo ka qenë një pjesë me Poloninë, në Austro-Hungarinë, madje edhe fenë ka ndryshuar, janë fesë katolike, nuk janë fesë ortodokse si shumica e Ukrainasve. Janë të fesë katolike. Janë të fesë katolike. Pak a shumë nëse bëjnë krahasim me serve dhe kroatëve, pak a shumë, në? Si dy popi slavë, po... Pak a shumë që ofëse, pak a shumë, panvarsisht, por pak a shumë. Po këthejmë të jetë, kanë jetu mirë. Bashkë, s'kanë pas probleme. Gjatë luftës dytë botërore, ka pas shumë probleme, sepse pushtukësi Gjerman në kuadrin e luftës, apo të pushtimit, po i thënë bashkimit sovjetik, kanë aktivizu shumë kolaboracionistë rusë. Duken pa besush me shifrat, por rrët 2 milion njërës nga bashkimit sovjetik kanë luftu kundër ushtrisë kuqe. Nërmjet tyre, ka pas shumë Ukrajinës të Ukrajinës perëndimore. Në ndohet dhere 1.5 milion, 1.5 milion Ukrajinës, të cilët ju bashkuan Wehrmachtit. Ju bashkuan, nuk. Por shumica dërmuese e tyre kanë qenë nga Ukraina perëndimore. Se këtu lindet edhe ajo, se shumë njerëz habiten ç'është kjo kërkesë e Putinit për denazifikimin e... Ka lidhje me këtë? Pikrisht. Jo ka lidhje, po ka shumë lidhje. Ta qojmë një çik më në vazhdim të ç'a tha drejtori i ministrisë për këto masat. Këto për mua janë tepër të vënuara. Këta është dashme i marrë shumë vite përpara, sepse pikrisht, qëndrimi perëndimit duke fillu nga shtetet e bashkuara, në mbështetje, apo duke mos ju kundërvu Putinit dhe politikës ti, ka që gjenë në këte situatë ku jemi sot. Pra kja është një vazhët, por do këthejem të marrëdhënjet e tyre. Kur u ndan, kur u shpërban bashkimi sovjetik, tre presidentet ishin të tre slavë. Nuk ishin kombësive tjerë, misi të kishte shumë president, që nga Kazakistani, Uzbekistani, Letonia, Estonia, Azerbajxhan, etj. Por tre presidentë slavë, i Rusisë, i Ukrainisë dhe i Bielorusisë, firmosën shpërbërjen e bashkimit sovjetik. Por këto u ndanë me të mirë, pa probleme, sigurisht, kur ndahen dy vëllezër, kanë edhe probleme, pasurie, etj. Dhe këto kishin, nërmjet tjera, problemin e... Për shembull të... Arsenalit bërthamor. Ja, nuk ishte problem me styre, arsenalit bërthamor. Kishin problem një flotës të dëdetit zi. Ato kanë pas probleme për ndarjen e flotës e tjere tjere. Për sa i takon në armët bërthamore, ka një moment tepër interesant. Vërtet armët ishin të vendosën atje, po Çelçin e kishte Moska. Ja, oke. Sekretin. Nuk mund komandoheshin nga autoritetet ukrainase. Me gjitha të vorit marveshtja tjere tjere. Tani, kur kanë fillu problemet me styre? Sepse, në periull përshon, kur kam qenë unë në Moskë, marrëdhënjet me styre në kanë qenë krejt normale. Nuk kishte probleme. Por, edhe në atë periull, disa parti ruse, nërmjet cilve partia e Lushkovit, përshon, dhe kryetarit bashkisë Moskës, dilin hapur me kërkesa për krimen. Dhe, qeveria, sikur nuk i mështes të haptas, po e dëshërën dhe një gjatë tilë. Ky ishte një nërë problemet matë mpreta në atë periull, por marrëdhënjet kanë qenë normale. Jo pa qëllim, Moska, Putini, qaj ambasador, ish kryeministrin e Rusisë,
Çernomerdin, një nga kryeministrat më të suksesshëm të Rusisë. Jo pa qëllim. Problemet filluan dalë nga dalë. Kur me qenë pyetët parë për pa fillu për Kosovën, Putin është marrë shumë me Kosovën. Jo, mos kalojmë tek këtë çështje e Kosovës. Ndajmë tek kjo te konflikti, pastaj e kemi në pjesën e dytë. Te edhe një herë. Unë e lidhi më atë për ju. Po. Pse? Ka shumë rëndësi. Në këtë për ju, flas, mas e erdhin pushtet, aje përdori shumë problemin e universalizimit të rastit Kosovë. Dhe, që atëherë, analist, politolog, hillni një den që i ka për krimen, nuk i ka thjesht për Kosovën. Madje, kur në një fjalim, përdori këtë shprehje, përse të mos përdoret rasti i Kosovës edhe për Osetinë e Jugullav Hazin, parëndimi si kur i kalonëtë. Në 2008, kur Saakashvili ishë presidenti i Gjeorgjisë, nosha dhe i nëzitur, bandjat aventurën ushtarake ndaj Rusisë, që mërëna 2 ditëve, po të dollëve, 3 ditëve, Putin i hynë të mërënë Tbilisi. Parëndimi nuk unë një shumë. U shpallën, këtu përfitoj shumë, Putini. U shpallën dy tashqytuna shtetet panvare në Osetia Jugut, dikun 70.000 banor, dhe Abhazia, dikun 300.000 banor, që nuk i njofti kush, edhe sot e kësaj dite, a majon shtetet panvare una si mas tyne, por që i njef Rusia, i ka dhe në shtetësirë ruse, ka hyrë rubla, etirë. Me gjithat e përënimi, si kur e kalon të nëheshti, rrisë të mardhanjet, si do mos mardhanjet ekonomike, gjatë që e bani Putinin të fuqizohi. Gjarjet e 2014-ës të Majdanit, që ose i gjeni parasysh, kur ishë presidenti Ukrajinës në vënd që të nënshkru në të marveshin e asocimit me BE-në, dhe BE-ja nuk u të regu dinjitoze të jep të atë që i kishtë premtu një sasi parësh për të kompensu borgjët, por këtë ja afroj Moska, me njëherë, a i kaloj nga Moska. Këtu ishe gabimi fatal i ullheqjes Ukrajinës. Sepse, më bani shumë për shtypje para 2-3 dish hapa letrat e vjetër dhe gjitha një intervjit që i kam dhanë revistës java Skëndër Minxhozit në 2014. Dhe me tjera kam thanë kështu, kush do që të anoj nga një në anë, do të ketë pasoja. Praktikisht, anon nga përanimi, ordoni pasoja. Si kur të një gjohë Kizingëri, i cili, në vitin 2016 ka thanë kështu, Ukrajinën duhet të konceptojmë si një shtetë, që nuk është i lidhën, asë me përëndimin, asë me linin, por është si urdë me styre. Në qa, bedhën dhe këj moment, që nga shprej mjaftë interesante, kjo urë rezikon që të jetë bedhën gjithë një urë, apo diku Ukrajina do të anoj diku? Fati... Se dhe ne këshu duke të sikur jemi, Lorenz, asë mes linjës dhe kërëndimin. Fati urëve është sa janë të dobishme, a që dhe janë në projektorët e të gjithëve, dhe janë më të rezikuara nga të gjithët. Ndaj edhe krasimi i një prej diplomatëve më të mëdhenjtë të shekullit të shkuar, profesorit të diplomacisë botërore, është e tillë. Ai ka dhe një qasje shumë interesante për vetë krimen. Është pak e vështirë për mua të flasë për një lëndë të tillë, tërkohë që ne kemi privilegjin që kemi një nga njohësit më të shkëlqyer të historisë dhe të diplomacisë në këtë kohë, kemi ambasadorin Vukaj. Unë doja të thoshe diçka për momentin e ndarjes së Rusisë nga Ukraina dhe Bielorusia, me Bielorusinë gjithashtu nuk kam pasur asë njëherë asë një ndeshje Ukraina, ka qenë problemi i ndarjes së armëve bërthamore, sepse papritur me shpallin e pavarësisë, Ukraina u shëndrua në vëndin e tretë në botë përsa i përket arsenalit bërthamore, ndërko që ishte dhe problemi i flotës së detit të zi dhe i statusit që vazhdon të jetë i til i portit më të madhë në detin e zi që është Sevastopol, është kantieri më i madhë i ndërtimit anijeve dhe portit më i madhë. Ka pasur një qasje të dyfisht Amerikanë ndaj stoku të jashtëzakonshëm bërthamore atje, sepse u mendua dhe ka pasur disa rryma mendimi, u mendua që do të ishte më mirë që ky stok të ishte nën komandën e Moskës, ndërko duke i dhënë Ukrajinës të gjitha garancitë ndërkombëtare për sovranitetin e saj, se sa të qëndronte i copëzuar në një mënyrë të tillë.
ka pasur ish sekretari amerikan James Baker, ishte madje arkitekti i kësaj ideje. Formule. Që armët bërthamore të vazhdonin të qëndronin nën komandën e Rusisë, aty ku ishin edhe butonat. Ndërkohë që Sevastopoli mori një status të veçantë, të njohur nga të dy vendet. Në mos gaboj, me një herë në pas konfliktit në Ukrajin, tashmë jemi 14 vjetë më pas, ka pasur një qasje tjetër, sepse në Moskë besojnë, vazhdimisht që ajo ishte, Krimeja ishte një dhënje e Ukrajinës brenda Federatës së Madhe të Bashkimit Sovjetik atëherë. Pra nuk ishte të bënte me komsin. Edhe përqindjet etnisë atje janë të ndryshme, do më thënë, me komsi ruse kam përshtypjen se vazhdojnë të jenë në maqerancë. Dhe ky është edhe thelbi që Putini, sikundër përmendi dhe ambasadori Vukaj, ka bërë vazhdimisht paragonën me Krimen. Unë mund t'ju them diçka që edhe pse në Tiranë kjo gjë është kundështuar, nën Z është parë si një mjet, si një mundësi për të qenë perëndimi, dhe po them perëndimi, kam parasysh Evropën dhe Shtetet e Bashkuara, i kompensuar me Kosovën ndaj Ukrainës. Me që jemi të kjo tem, në livjet, ja vetëm të japë ambasador fjallën, po me që nëse është një nga ekspertët më të mirë që Shqipëria ka në këtë fushë të së drejtës ndërkombëtare, profesor Ksenofon Krisafi. Mi mbrëma, profesor. Mi mbrëma, Denis. Po, diskutojnë pikërisht me ambasador Shagjir Vukën, po dhe me Lorenz Vangjelin pikërisht për çështjen e këtij lloj krahasimi që e ka përdorur shpeshherë Putin, edhe pse ne nuk kemi marrë shumë me të, po universalizimin e çështjes Kosovës, ku ai me sa duket ka patur atë synim pikërisht që të marrë atë që kërkon sot, Krimen. Ju si e keni parë, cilat janë tezat ndërkombëtare që e hedhin poshtë këtë lloj krahasimi? Unë gjykoj që nuk ka paralelizëm midis atyre që ka propagandon Putini dhe makineria propagandistike në shërbim të ti, dhe rastit të Kosovës. Rasti Kosovës ka të bëjmë me fatin e një populli që prej më shumë se një shekulli e ca ka luftuar për liri dhe pavarësi, për të qenë pjesë përbërse e popullit të vetë, e popullit shqiptar në të gjitha territoret shqiptare të gatishullit të Ballkanit, dhe që është përpjekur të asiguroj këtë me një luftë të pandërprerë, me një luftë që s'ka përshuar për asnjë çast. Kurse rasti i Krimes është një rast tjetër, është një ngjarje që ndodhi një ditë të caktuar, pa pritur e pa kujtuar, kur udhëheqja qendrore e Rusisë gjykoj se do të duhet të bënte vetën Krime. Natyrisht, argumenta formale, juridike, ajo mund të gjente, po si pas mendimit tim, ato nuk qëndrojnë dhe aq më tepër nuk mund të krahasojnë me rastin e Kosovës. Profesor, dy prej tezat që ngre sot pikërisht Putin, po edhe delegacioni që e ka përfaqësuar atë në Bielorusi, ishin demilitarizimi dhe denazifikimi i Ukrainës, i elitës politike të Ukrainës. Qëndrojnë këto apo janë pretekstet të Vladimir Putin? Këto janë temaset të çuditshme edhe për dikë që ka lezuar qoftë dhe fare pak, bëhet shumë e qartë që janë, jo vetëm pambështetura, po janë absurde fare. Përsa i përket demilitarizimit të Ukrainës, dhe denazifikimit të saj, unë do të jepja dy shembuj që vinë nga e shkuara historike. Nuk e di se sa dihet, po fakt është që kur 13 e botës në fundin gjatë periudhave të fundit të luftës së parë botërore dhe në përfundim të saj, vendosën të themelonin Organizatën e Kombeve të Bashkuara, udhëheqja sovjetike asaj kohe kërkoj me insistim që antarë themelus të kësaj organizate të ishin përveç Federatës Bashkimit Republikave Socialiste Sovjetike, të ishin edhe dy shtetet saj, Republika Socialiste Sovjetike e Bielorusis dhe Republika Socialiste Sovjetike e Ukrajines. Për të dyja këto, udhëheqja sovjetike asaj kohe nxori si argumente faktin që ato u ndodhen në rrjeshtin e parë, në frontin e parë të përballjes me
furinë e nazistëve hitlerian dhe si të tilla përballuan me heroizëm dhe me sakrificat të mëdha atë çka përfaqësoi lufta e dytë botërore. Sakrificat e mëdha, dëmet dhe humbjet që psuan në luftë dhe roli i rëndësishëm që ato kishin si njësi të caktuar federative në Federatën Sovjetike, sipas udhëheqjes sovjetike të asaj kohe, u jepin atyre të drejtën që të pretendonin të rreshtoheshin së bashku me shtetet e tjerë në grupin e atyre që do themelonin organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dhe ky argument i avancuar pikërisht nga ish bashkimi sovjetik, suksedusit cilit tashmë pretendon të jetë Rusia e Putinit, gjeti vend, u pranua dhe u zbatua në jetë. Bashkësia ndërkombëtare e personifikuara së kohë në organizatën e Kombeve të Bashkuara që ishte duke u krijuar, e quajti me vend këtë lloj arsyetimi dhe vlerësoi rolin, personalitetin, dinjitetin, sakrificat, gjakun e derdhur nga ukrainasit dhe nga bielorusët. Mjafton të themi që kishte gati 1 milion, sipas atyre që thuan, kishte gati 1 milion ebrej që derdhën gjakun, që u vran gjatë luftës së dytë botërore, 1 milion ebrej nga Ukraina. Dhe nuk duhet të harrojmë edhe një gjë tjetër që ka të bëjë me këtë denazifikimin e përmendur me kaq shumë dëshirë nga udhëheqësit e sotëm të Rusisë, që ky që është në krye, ky djalosh 44 vjeçar që është në krye të Ukrainës dhe që ka fituar simpatitë e jashtëzakonshme të mbarë opinionin publik ndërkombëtar për vendosmërinë, për qartësinë, për qëndrimet e matura dhe të pjekura që po mban, është një ebre. Është djali i një familje ebrejsh, një pjesë e cilëve kanë kaluar atë kalvarin e madh të Holokaustit, dhe që nuk mundet dot të pranohet që pikërisht ky njeri, ky ebre që ka vuritur nga nazizmi, që sot në krye të Ukrainës, të jetë, si thua, mbrojtës për krahas i nazistëve apo i neonazistëve në Ukrainë. Po, mirë profesor, ke diçka, Lorenz? Nga pikpamja e ligjit ndërkombëtar, tashmë, si e gjykoni projekcionin e luftës, profesor? Së pari, i dash Lorenz, duhet të them që lufta, nga pikpamja e së drejtës ndërkombëtare, është një mjet i paligjshëm i zgjidhjes së konflikteve ndërkombëtare. Bashkësia ndërkombëtare, duke filluar që nga krijimi i lidhjes së kombeve nëpërmjet statutit të saj, e nxori luftën jashtë ligjit dhe e konsideron atë si mjet ekstraligjor dhe që nuk pajtohet me ligjin. Kjo u përforcua dhe u përsërit me atë që quhet pakti Briand-Kellogg në vitin 1928, ku akoma më shumë dhe më qartë u shpreh domosdoshmëria e braktisjes së luftës si mjet për zgjidhjen e konflikteve dhe dhënia precedencë e mjeteve të tjera, e mjeteve paqësore, bisedimeve direkte, ndërmjetësimit, shërbimeve me qëllim të mirë, komisioneve mikste apo mjeteve gjyqësore për të zgjidhur mosmarrveshjet midis qeteve, sepse mosmarrveshjet në jetën e shoqërisë ndërkombëtare midis qeteve janë të pranishme dhe nuk mund të imagjinohet që mund të vijë një ditë mos kemi mosmarrveshje të tilla. Dikush mund thotë, po ç'na thot ky profesori Mati së drejtës ndërkombëtare, kur fill pas këtyre akteve që përmenda unë, doli erdhi lufta e dytë botërore, e tmerrshme, e paimagjinueshme, apokaliptike. Është e vërtetë që erdhi ajo. Dhe erdhi për arsye se e drejta ndërkombëtare që bën përpjekje maksimale për të asistuar shoqërinë njerëzore për t'i kapërcyer traumat të tilla që shoqërohen pikërisht nga veprimet e luftës, nuk është një si e drejta e brendshme e shteteve, është një drejtë e brisht, është një drejtë e dobët, është një drejtë që nuk mund ta luajë dot rolin siç donte ta luante. Për arsye se këtu, më shumë se kudo gjithë, kë vepron ai parimi i famshëm i arsyeja më të fortë të gjithmonë më e mirë. Dhe prandaj erdhi lufta e dytë botërore. Dhe megjithatë, Bashkia ndërkombëtare nuk i kurseu përpjekjet e veta që sërish nëpërmjet akteve ndërkombëtare të gjente forma të tjera më efikase që të vinte në jetë pikërisht këtë parim të rëndësishëm për ta delegitimuar luftën si mjet i zgjidhjes së konflikteve ndërkombëtare. Dhe kësaj vijnë në përfundim të luftës së dytë botërore akte të tjera, të cilat përpiqen që ta largojnë maksimalisht luftën.
Kjo është dhe arsyeja që këto ditë NATO-ja dhe gjithbashkia ndërkombëtare e shteteve, sipas mendimit tim me një prudencë që meriton të vlerësohet, po kujdeset që përpara se të ndërmarrë veprime të tjera, të cilat nuk është shumë e lehtë për të zbatuar, të rendi dhe të përdori mjetet të tjera, ato që quhen sanksione ekonomiko-financiare, tregtare, të komunikacionit e të tjera, që duhen zbatuar përkundrejt Rusisë. Dhe jemi dëshmitar dhe ata që na ndjekin nëpërmjet ekranit të televizorit dhe që na dëgjojnë, e kanë shumë të qartë se sa efikase kanë qenë këto, se çfarë i kanë sjell, i kanë shkaktuar Rusisë dhe atyre që janë në krye të Rusisë. E kanë bërë të kuptojë që janë pokaq efikase edhe këto lloj mjetesh. Sjellin të njëjtat pasojë sikur se mund të sillte një luftë, por duke kursyer jetë njerëzore dhe dëme materiale. Okay. Unë shpresoj që do të vazhdohet në këtë rrugë dhe shpresoj që tek ata që e filluan këtë luftë do të rikthehet forca e arsyes në vend të arsyes së forcës. Profesor, ju falenderoj për këto minuta që ndatë me ne dhe me opinionin publik. Falenderoj dhe juve. Ne ndërkohë rikthehemi në studio para se të kalojmë në publicitet. Një pyetje shumë shkurt për ambasadorin. Realisht Vladimir Putin mund të shkojë tek ideja e përdorimit të një bombe atomike, zoti ambasadori, jo e keni dëgjuar, apo është një lloj kërcënimi? Duke e njohur dhe kush është Vladimir Putin, pra, është ai njeriu që mund konsiderohet si jashtë kontrollit apo ai është njeriu kalkulator që bën gjithçka për të arritur ato që do? Kjo fundit është e saktë. Por a do arrij puna në përdorimin e armëve bërthamore? Kjo pastaj do të jetë për mendimin tim, siç ka thënë Einsteini kur e kanë pyetur si do të jetë lufta e tretë. Po. Do tha, ndiqi lufta e katërt do të bëhet me Shkopi. Që do ishte katastrofale. Do të ishte katastrofë. Sepse kemi dy palë që kanë armë bërthamore, jo dy palë, po janë shumë palë. Do të ishte katastrofa njerëzimit. Që do thotë po bën presion Putin, nuk është se ka ndërmend atë dorë. Në qofse keni ndjek takimin me Macronin, po. Në konferencën e shtypit, nërmjet tjerëve tha, ne nuk duam që Ukraina të jetë në NATO, sepse Ukraina pretendon të zgjidhë me luftë problemin e Krimes, Luganskut dhe Donjeckut. Dhe në këtë situatë, ne na duhet të luftojmë me NATO-n. Por NATO është shumë më e fuqishme se sa ne, ushtarakisht. Por ne, mos të harroni, se jemi fuqi bërthamore, e mylli. Pra, nuk është se i bani dje këtë kërcënim, e ka bani herë tjera. A do arri atë, dhe tjetë fund e njerëzimit. Okej, okay, pas publiciteri, kthehemi sërish me ish ambasadorin tonë në Moskë, pas pak. Rikthehemi sërish me ish ambasadorin tonë në Moskë, Shaqir Vukani, për të folur për atë çfarë po ndodh, cili është plani i Vladimir Putin për këtë histori, pra për këtë luftë. Dhe zotë ambasador, me një përgjigje sa më të sintetizuar, sepse koha nuk na mjafton. Çfarë po synon Vladimir Putin në këtë vështrimin tuaj? Tani ai në 2007 më ne ai ka hedhë idetë e veta për të ardhmen, që pretendon me realizu sot. 15 vite para, po thonë. Por që gradualisht filloj të realizoj. Sparit me Osetinë e Jugut, me Abhazinë, pastaj me Donjeckun, Luganskun, me Krimen. Dhe, në këtë situatë, kur kjo avancionte, dhe perëndimi tërhiqesh, jo vetëm tërhiqesh, por rriste marrëdhëniet me Rusinë, ndihmohesh indirekt për të fuqizuar ekonomikisht, etjerë, etjerë, kur situatë ndërkombëtare ishte e tillë që Amerika u tërhoq me turp nga Afganistani. Amerika i kishte synet nga Kina. Kur vendet e Evropës nuk rakordonin, nuk puqeshin me njëri tjetrin, qoftë brenda NATO-s, qoftë brenda BE-s. Pra, në këtë situatë, Putini llogariti që erdhi momenti të kërkoj ndryshimin e rënit. Por ndryshimi i Iranit do të fillonte nga Ukraina, sepse pretendohi, pavarësisht se kjo përmendimin tim nuk do arrihej, që Ukraina të
të hynte në NATO dhe aty të vendoseshin baza po, të fuqishme ushtarake. Perëndimin, po. Kë mënyrë kategorike. As në NATO as baza. Përndryshe pastaj siç ka kërcënuar disa herë, derisa erdhi puna tek kjo ç'a e filloi në ushtarake. Dhe perëndimi sikur tërhiqej, nuk besonte, nuk donte të besonte. Tani ai për mendimin tim e ka arrit këtë. Po. Ukraina nuk do futet në ato. Dhe nuk do të vendoset baza ushtarake. Që t'jetë drejtuar kundër Rusisë. Unë do të uroja, do të dëshroja që të arrinte deri këtu. Jo më shumë. Se ka dhe më shumë. Sepse, ka sepse ka tre vendet, Të tjera? Të tjera, Lituani, Letoni, Estoni. Se mund t'arri deri këtu? Kufi. Se ato janë pjesë e NATO-s tani, nuk është ndryshon loja këtu. Shiko, shumë herë kemi të gjuar kërcënime, lafe, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, çfarë është bënë konkretisht? Mori Krimen, lafe. Sankcione. Ça konkretisht? Asgjë. Lugansku, Donjecku, u shpallën shtetet pa mvaruna. Ça, lafe. Vetëm lafe. Asgjë konkrete, sepse të ishin marrë këto masa, që po merren tani Putini nuk do shkonte këtu. Të qëndronte, po kjo punë do të burra. Po burra fatkeqësisht se të vjen keq, po Biden i del për ditë, flet, flet edhe s'bën gjë. Realisht ka bën gjë deri tash. Kjo punë do të burra, siç ishte Clintoni, do të bombardojmë, do ta shlirojmë Kosovën, marrojë punë. Gjithë vendet e NATO-s bashkë me të. Edhe ato që e kundërshtonin atë kohë Clintonin, u bën bashkë. Pra do të burra. Duket se po kjo që bëndet sot duket sikur po flet Donald Trump me gjuhën po është rikthyer fort dhe Trumpi thot që në kohën e tij një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Do të ishte ndodhur po. Por me fjalë është e lehtë. Shikoni, ajo që po ndodh tani është diçka e cila së paku ka ndodhur vazhdimisht 5-6 shekujt e fundit në Euroazi. Po. Tendenca e Rusisë për të shkuar drejt perëndimit dhe tendenca e perëndimit për të zjeruar në lindje. Dhe dy zona tampon ka qenë Evropa e lindjes dhe Evropa qendrore. Herë njëra palë, herë pala tjetër, kishin e përsi. Unë besoj se për të kuptuar ndoshta edhe të sotme, shumë nga pikpyetjet e të sotmes, duhet parë e djeshmja. Lufta e dytë botërore dhe sidomos epilogu i saj. Ambasadori Vukaj është edhe autor përkthyes i një libri të jashtëzakonshëm që ka të bëjë me dokumentat e tre konferencave të 13-ve fitimtarëve të luftës së dytë botërore anglo-amerikanë dhe sovjetikët, të cilët vizuan botën e të nesërmes, Evropën e të nesërmes, e cila rezistoi për gati gjysmë shekulli dhe u trondit pastaj në 89 me rrëzimin e murit të Berlinit. Nëse ne kuptojmë çfarë ka ndodhur në 43, 44, 1943, 1944, 1945, jemi në gjendje të kuptojmë sot edhe gjërat të cilat duken të çuditshme dhe të pabesueshme nga presidenti Putin. Ambasador, kur... Unë citova një librin tuaj, nëse ju mund të rrëfeni, sepse jo, vetëm, njëra prej atyre konferencave, sidomos në ndjesë të lutem, ka përcaktuar ngushtësisht fatin e çdo shqiptari. Atyre të cilët kishin lindur në 43-shin, atyre të cilët lindën më pas, e ndoshta dhe një brezi tjetër mbas nesh. Shqipëria në atë vend, në atë kohë, në Jalë sidomos, u përcaktua fati i absolutisht i çdo shqiptari. Ktu në Prishtinë, në Tetov, e kudo gjithë. Po. Mund të themi diçka edhe për të kuptuar se cili ishte fati ynë që u përcaktua nga një prej aktorëve që me sa duket po tenton ta imitoj Putin, si që ishte Stalinin atë kohë. Shiko. Unë kam gjithë dokumenta shumë interesante në arkivat ruse, bisedimeve të Stalinit me Jugoslavët, që në takimet e para, edhe i pyet, që janë këto shqiptarët? Stalinit pyet... Shënjë e të mërshme. Që janë këto? Qëfar të bëjmë? Ka që ishte një uri e ti? Që është këtë Enver Hoxha? Pyet Jugoslavët.
Po jo një herë, në disa takime, Me Kardelin. Po në takimin me Popovicin, po në takimin me Kardelin, po në takimin e parë krejt në 25-ën, kur kërkonte me Jugoslavia me pushtetin e Evropës. Me shenjën e tmeshme, çfarë të bëjmë me Shqipërinë. Ashtu të. Pra ai nuk e kishte idenë e Shqipërisë. Ai, dhe, është fakt, që deri në 27-ën, Stalini ne në la në sjetullin e Jugoslavisë. Pra çdo gjë do ta zgjidhim nëpërmjet Jugoslavisë, nëpërmjet Beogradit. Kështu që po ta çojmë edhe më thellë në luftën e dytë botërore, kur diskutoheshë ardhmja e Evropës, Stalini nuk e kishte idenë e Shqipërisë. Dhe më realist. Sepse edhe Bashkimi Sovjetik në atë kohë është mjaftu vetëm një deklaratë në 22-shin Molotovi për çështjen tonë. Në ndryshim me anglisët që çuan misione të tjera, në ndryshim me amerikanët që çuan, Stalini çoi në një major mush, në gusht të 24-shin çoi një majorin Ivanov, kush ishte ai. Do të thonë, ky ishte interesi i Bashkimit në atë periudhë për te. Kjo është e vërtetë historike. Në chat. Për ta kthyer sot në apo kërkon duke përdorur gjithnjë denazifikimin Vladimir Putin të marr atë rolin e asaj treshe të famshme, pra të jetë një Stalin i ri. Shikoj, me çfarë fjalë edhe profesori Miku im Grisafi, por shikoj ka një moment vërtet ky. Ai që u djalosh, po për mua po tregohet burr, po qëndron si presidenti i Ukrainës Zelenski. Vërtet ky është hebre, vërtet ka disa njerëz në fisin e tij të vrarë, gjyshi i tij. Jo, gjyshi jo i vrarë. Gjyshi oficer deri në fund kolonel. Por, këto vite, në Ukrajinë, janë bërë disa gjëra jo të mira. Janë rehabilitu shumë bashkëpunëtorë të nazizmit. Edhe përsëri Evropa s'ka bazën, nëse për vete, Franca, Çatem, Holanda, Belgjika, të rinë, nuk rehabilitojnë asnjë ish bashkëpunëtor, kolaboracionist të nazizmit, atë fillun në masë rehabilitimet. Monumente, dekorime, siç ka ndodhur tek ne. Që i përdor dhe, Putin. Dhe tani Putini gjen një pretekst dhe arrin deri aty sa për mua e pa falshme e qun një band narkomanësh dhe naziskinësh. Për mua një prov në të kundërt për të rrëfyer edhe një herë sa i rëndësishëm është antifashizmi për themelin e Evropës së sotme. Qartë. Se sa i rëndësishëm absolutisht, prandaj po them për atë. Evropa. Edhe ne, në marrëzinë tonë fantastike, edhe ne në mënyrën tonë ekletike për të shkuar nga njëri skajk e tjetri, duke u sjellë me historinë si me një thesë që duhet ta marrim me shkelma, nga e cila e pësojmë, por kur nuk mësojmë, kemi bërë po të njëjtat gjëra. Shqyr Zotit, dhe kjo është jo vetëm ironi, jemi të vegjël e të parëndësishëm dhe nuk na merr njëri seriozisht në marrëzin ton fiks në këtë drejtim. Nëse ka një trashëgimi të jashtëzakonshme, Rusia është pikërisht antifashizmi, por nuk është vetëm ruse, është e pjesës më përparimtare të botës, është amerikane, është britanike, është edhe shqiptare për aq sa është. Sa ishte. Domethënë, nëse ka një pjesë të krenarisë son, është pikërisht pjesa e buron nga antifashizmi. Të marrët e pa fundëm që prodhon kjo tokë. Dëshira e jashtëzakonshme për të qenë kazëm dhe jo ndërtues, ka sulmuar pikërisht këtë themel. Dhe për të kuptuar, sërish po them, të sotme në Shqipërisë dhe projektimin e të nesërme së saj, ne duhet të kuptojmë themelet antifashiste të cilët ndërtuan Evropën moderne të sot. Në vazhdim, dy fjalë. Beja, sa po mori vesh që shpia e Gjaferdevës në Mitrovicë do të kthehesh muze, nërpru investimin. Reagimi ishte Gjerman, madje. Nuk ka rëndësi. Gjerman bëja nërpru, pse? Ka qenë bashkëpunëtor i nazizmit. Në Ukrainë nuk ka ndodhur kjo punë. Bëja nuk ka kundër vepru ndaj shumë gjanave jo të mira që janë bë në mbështetje kolaboracionistëve, në heroizimin e tyre. Ambasador, me që jemi drejt fundit, se besoj do kemi mundësi, nëse do t'a i kryosh mundësin që të flasim njëre edhe për atë për fatin e Shqipërisë, do ishte një bisedë shumë interesante. E fatin e Shqipërisë në 24 dhe çfarë ne kemi sot. Po besoj do gjejmë një datë historike. Libri i ambasadorit për konferencën e 13-të, tre konferencat,
është unë besoj se do të ishte një material arsimor, shkollor. Padyshim. Ambasador, pyetja e fundit, si e shikoni këtë konfliktin? Mbyllet shpejt me negociata, Rusia e pushton apo do të rriqet? Si një parashikim. Dëshira që të mbyllet me negociata. Por i binum që Putini nuk të rriqet nga kërkesat e vetë. Dersa të arrija të gjithë do. Dersa të arrija. Pa Krimen edhe... Jo, ato Krimeja kam marrë e bon. Po qëfar do të tani? A i dënë një Ukrajin, mundësisht vasalet Rusis, por të pak të minimumi neutrale. Pas modelit Finlandës. Pas futet, asë në NATO, asë në NBE, po. Nuk ka qenë kundër. Ku zhvilloshin bisedimet e Krimeja, më falni, të Ukrajinës me... BN, Rusia nuk ishte kundër. Kategorikisht kundër futje sajtë NATO. Oke. Faleminderit, ambasador. Lorenz, për të mbyllur? Jemi dëshmitar të një fakti. Evropa e ka shtyrë kufirin e saj fundor në lindje. Ka. Më thëmë, dhe kjo është një fakt. Është ndoshta një leksion i madhë për gjithë të mëdhenjtë e kësaj bote, që të kuptojnë që vatrat e cilat lijen pa u trajtuar, mund të shndrojnë me shpejtësi në probleme. Balkani është njëri për tyre. Shpresoj shumë, lutem vërdet që ky konflikt i largët, 2200 km është Kievi nga Tirana, të sjellë një dobi në Balkanin tonë, këtu në ombrellën tonë të përbashkët, dhe shpresoj ndo njëherë me të dëshiren për të parë godën gjusën plotë, që mund të ketë një zidhje në Balkan, për shkak të vëmendje së shtuar që ka tashmë komunitetin ndërkombëtar. Faleminderit Lorenz Vangjeli, faleminderit dhe kënaqësi që kishim në studio ish ambasadorin ton në Moskë në vitet 98-2002, zotë Shaqir Vukaj. Natën e mirë dhe mirupafshim.